Një prej aseteve turistike në Gjirokastër, tuneli i luftës së ftohtë i ndërtuar e viteve 70, vazhdon të tërheqë vizitorë të shumë të vendas dhe të huaj edhe gjatë dimrit, të cilët janë të interesuar për të mësuar më tepër rreth periudhës së komunizmit në Shqipëri. Sipas ciceronit të këtij muzeu, Giulio Regjaj, fal promovimit të bërë vetëm gjatë ditëve të para të këtij muaji, tuneli është vizituar nga rreth 400 vizitorë, kryesisht të huaj, por edhe shqiptarë. Sipas ti, falshtimi të informacionit historik rreth tunelit dhe jo vetëm, numri i vizitorëve në vazhdim pritet të jetë tepër i lartë. Që tani nisi sezoni dhe gjatë këtij muaji kemi pasur rreth 400 vizitorë, veçanërisht të huaj, sepse ata janë të interesuar për të mësuar për historinë e vendit tonë dhe u duket mjaft interesante ky muze, sepse është diçka autentike dhe ata bëhen shumë kurioz dhe u duket mjaft interesante. Për çfarë pyesim më shumë, për çfarë intereson më tepër për vizitën? Ata interesohen për mënyrën se si jetonin prindrit tanë atë kohë, në kohën e komunizmit, dhe për jetën e diktatorit dhe vështirësitë që kishte Shqipëria në atë kohë. Kryesisht në çfarë vendesh janë turistët? Kemi pas një bum turistash nga Spanja dhe Italia, por të zakonshmit janë Gjerman, Holandez dhe kemi pas edhe shumë Aziatik. Na vjen shumë gujda turistike me rreth 30 persona, të cilët e kanë të përfshirë Kalan dhe tunelin për ta parë, domethënë. Dhe turistët nuk janë mjaft të kënaqur. Është bërë një promovim i madh për turizmin, veçanërisht me gujda turistike të cilët kemi një bashkëpunim dhe turistët që vijnë me gujë turistike kanë të përfshirë dhe Kalan dhe Gjirokastrën dhe tunelin e luftës së ftohtë për të parë. Dhe gjithashtu dhe strukturat e bashkisë kanë ndihmuar që turistët të bëhet një reklam dhe të dinë ku të shkojnë dhe të vizitojnë muzeun etnografik dhe shpinën e Ismail Kadares. Ndaj edhe këtë vit, pritshmëritë tona janë më të larta dhe sipas statistikave. Gati 80% e atyre që vizitojnë këto objekte janë të huaj, por që prej vitit të kaluar, më shumë vizitorë nga Shqipëria po shfaqin interes. Tuneli është i ndërtuar rreth 84 metër në nivelin e kështjellës së Gjirokastrës dhe njihet si një nga veprat më të mëdha të mbrojtjes të ndërtuara gjatë socializmit në këtë rajon.